Κούτσι ρεθώε την καπεσμάλε σε δεκάτερ λουγίνα. Ελ άξα, κακουπτήμιν, ελ άργατ. Ελ άργατ, νεν κουπτώχετ σε τζαμία, μου ελ άργατ γα τσάπια. Τσάπια ωστ νε μεκ. Μεζγίτι άξα νε Παλαιστίν. Κιο τζαμί ωστ τζαμία ε δύτ εντερτουάρ νε τόκ. Τζαμία ελ άξα. Është ndërtuar nga Ibrahimi a.s. Në kohën e pejgamberit Sulejman a.s. është bërë zgjerimi i saj. Xhamia El Aqsa është xhamia e parë ku muslimanët drejtoheshin në faljen e namazeve. Muslimanët 16 muaj u falën në drejtimin e El Aqsës. Pas kësaj, muslimanët u drejtuan drejt Qabes për faljen e namazeve. Xhamia El Aqsa është vendi ku janë falur shumë pejgamber. Të gjithë pejgamberët e kanë thirrur popullin në besim ndaj Allahut Xhelleshanuhu. Kujtojmë disa pejgamber si Ademi a.s., Ibrahimi a.s., Luti a.s., Ismaili a.s., Davudi a.s., Sulejmani a.s., Jakubi a.s., Musai a.s., Zekeriai a.s., Jahjai a.s., Isa a.s. Tek Xhamia El Aqsa ndodhet guri nga ku Muhammedi a.s. bëri udhtimin e Isras. Allahu Xhelleshanuhu në Kur'an thot: Patëmeta është lartmadhëria e atij që robin e vet e kaloi në një pjesë të natës prej Mesxhidit Haramit deri në Mesxhidin Aqsa, rrethin e së cilës ne kemi bekuar. Muslimanët kanë tre vende të shejta: Xhamia e Haremit, Xhamia e Muhammedit a.s. në Medine dhe Xhamia El Aqsa.